Organizata Botërore e Shëndetësisë ka një listë të viruseve prioritare që mund të shkaktojnë pandeminë e ardhshme vdekjeprurëse. Shumica e këtyre rasteve janë tashmë të njohura. Ebola, SARS, por në listën e OBSH-s është një virus me emrin sëmundja X. Termin sëmundja X përdoret nga OBSH si një zëvendësues për të përshkruar një sëmundje që është e panjohur për shkencën mjekësore. Dhe si një sëmundje pavarësisht nëse është një virus ose diçka tjetër, ka shumë të ngjarë që nuk ka vaksina ose trajtime në dispozicion. Kjo nuk është lëndë fantashkencës. Ky është një skenar për të cilin duhet të përgatitemi. Kjo është sëmundja X, tha epidemiologu i shquar amerikan Dr. Richard Hatchett. OBSH shpiku termin sëmundja X në vitin 2018. Nuk është egzagjerim të thuhet se ekziston mundësia që një shqetësim nga sëmundja X të jetë afër, tha Dr. Pranab Chatterjee, një studiues në Departamentin e Shëndetit Ndërkombëtar në Shkollën e Shëndetit Publik. Epidemiologët besojnë se sëmundja e radhës X do të jetë zoonotike, që do të thotë se do të vijë nga kafshë të egra ose shtëpiake, dhe më pas do të përhapet dhe infektoj popullatën. Ebola, HIV/AIDS dhe COVID-19 ishin epidemi zoonotike. Lëshimi i viruseve të tilla qoftë përmes aksidenteve laboratorike ose si një akt bioterrorizmi mund të çojë në një sëmundje fatale X dhe është cilësuar si një rrezik global, thonë shkencëtarët. Një burim tjetër i mundshëm mund të jenë viruset zombi, që janë bllokuar me shekuj, por që po çlirohen për shkak të klimës së ngrohtë.